Një betejë që zgjati 26 vjet, një histori që tregon se drejtësia mund të vënojë, por nuk harron. Gentian Hoti, një emigrant shqiptar, më në fund ka fituar të drejtën për të qëndruar në Mbretërinë e Bashkuar pas një betejë ligjore që zgjati plot 26 vjet, duke bërë kështu një nga rastet më të gjata të emigracionit në historinë e vendit. Sipas Mediumit dhe Telegraf, Gentian Hoti, 41 vjeçar, mboriti në Britani në vitin 1999. Në moshën 15 vjeçare, duke kërkuar azil dhe pretenduar se ishte nga Kosova, ndërkohë që në të vërtetë kishte lindur në Shqipëri në vitin 1984. Në dokumentet e paraqitura deklaroi se ishte viktima e autoriteteve serbe dhe se ishte ndarë nga familja gjatë arratisjes. Por se ishte e gjithë storia. Kërkesa e tij për azil u refuzua, por ju dha leje jashtëzakonshme për të qëndruar deri në vitin 2003. Më pas, Hoti u vënë nën kujdesin e autoriteteve lokale dhe në vitin 2004 mori leje qëndrimi me afat të pacaktuar. Në vitin 2005, ai mori shtetësinë britanike, por në 2010 nisi një hetim për identitetin e tij dhe në qershor të 2019 ju hoq shtetësia me arsyetimin se kishte përdorur një identitet të rrem. Por ai apeloi vendimin dhe gjykata më në fund vendosi në favor të tij, duke konstatuar se që nga viti 2013 ai kishte pranuar origjinën e tij shqiptare. Pas më shumë se 2 dekadash betejë ligjore, ai e ruan tani të drejtën për të mbajtur shtetësinë britanike, e që nga viti 2021 deri në vitin 2024, sipas statistikave të Agjencisë së Statistikave të Kosovës, mbi 142.000 qytetarë të Kosovës u larguan drejt vendeve më të zhvilluara në kërkim të një jete më të mirë, kurse vetëm në vitin e kaluar nga Kosova kanë ikur mbi 37.000 banor.